COVID-19 lue pasoja tek të prekurit, e mes tyre e jondite dhe infarktin e miokardit. Kjo sëmundje sipas mjekëve është konstatuar tek shumë pacient COVID pozitiv. Edhe pse mungojnë statistikat, kardiologët listojnë pasojat më të dukshme. Mund të nxisë inflamacionin e muskulit të zemrës, i cili ashtu quajturi miokarditi, po ashtu mund të ndikojnë qëndrueshmërinë e plakave aterosklerotike, të cilat pastaj mund të çojnë drejt infarktit të miokardit. Vetë COVID-it, duke qenë një sëmundje infektive, inflamatore, mund të nxisë si miokarditin, si infarktin e miokardit. Pacientët mund vinë në sëmundje koronare të rëndësishme, mund vinë në kushtet e infarkt miokardit. Edhe moshat e reja janë të ekspozuara ndaj sëmundjeve të zemrës, por kjo kategori ka neglizhuar vizitat në spital për shkak të pandemisë. Moshat e vjetra, të cilat janë ata që shtrohen më shpesh me sëmundje kardiake, por kemi parë edhe pacientë në moshat e reja, të cilët mund kenë patologji faktor riziku bashkëshoqërues, nuk është se sëmundja kardiake u zhduk, por ndoshta pacientët nga frika kanë shmangur strukturat spitalore. Kemi parë raste të tilla që pacientët mund kenë ardhur dhe në situata më të vështira dhe sëmundje në fazë më të rëndë. Shifrat e vizitave, ndërhyrjeve dhe shtrimeve janë thuajse të njëjta me ato të vitit 2019 para pandemisë. Të shtruar mund të jenë rreth 300-400 mund në muaj me sindrom koronar akut. Ndërsa tek moshat pediatrike, COVID duket se nuk ka të njëjtin impakt si tek të rriturit. Mjekët kardiopediatër pranë Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza shprehen se problematikat e kësaj natyre janë në shifra të papërfillshme.